Mora fjalën jashtë radhe dhe jashtë parashikimit i nxitur nga deputeti i vjetër parafolës. Unë jam deputeti i ri dhe mbëri përshtypje ajo që tha. Që si pas ti, kjo është seanca më e përshtirë dhe më e turpshme e kësaj sale. Me siguri nga lartësia e kompetencës si deputet i vjetër, ka një arsye që thot, ndërsa përsa më takon si deputet i ri, me siguri jam dakord me deputetin e vjetër, që kjo është vërtet seanca më e përshtirë dhe më e turpshme që unë këtu kam asistuar, me gjithë se kam parë tjera, ende më të përshtira dhe më të turpshme nga televizori. Dua të përqëndrohem në dy çështje. Në çështjen e projektit që kalojmë sot dhe në çështjen e borxheve që kemi trashëguar, por sigurisht që nuk mund ta kapërcej edhe çështjen që po ngrihet këtu nga deputetët e opozitës. Njëherë një kohë, me siguri deputetët e vjetër e kujtojnë, ishte një ministër. Një ministër i një qeverie socialiste, i cili në zonën e tij i humbi zgjedhjet, dhe ishte një zonë ku socialistët kishin fituar gjithmonë. Dhe besoj se mund të ndaj me gjithë deputetët e vjetër të opozitës opinionin që ai ministër u bë shumë qesharak, duke u ankuar se i votën votën, duke u ankuar se banda kriminel blerës juturën dhe ja morën padrejtësisht mandatin që sovrani sipas tij e kishte bërë gati për të. Dhe ishte ministri i brendshëm, nuk ishte një ministër dosido. Dhe ishte një ministri i brendshëm pas 8 vjetësh në qeveri të Partisë Socialiste. Dhe atëherë deputetët e vjetër këtu në sallë, po dhe opinioni publik, thanë të njëjtën gjë. Po kujt i ankohet ky? Kujt ja kërkon ky të drejtën që ja kanë grabitur? E nëse ka gjësenit vërtet në këtë, ky është i pari që jo s'duhet flasi, po duhet kërkoj falje që e paskalon vëndin aq keq, sa që banda dhe kriminelet shkokan dhe tidhen për djel, ja vidh kanë këti me dhunë mandatin. E pra, besoj se në rast se ai ishte një rast fatkeq, i njeriu që ishte njëri i mirë dhe nuk ishte një gjëndje të kuptonte dhe të shpjegonte humbjen që në fakt e kishte plotësisht merituar, ndoshta jo thjesht vetëm për fajti, sot është një opozitë e tërë, është një shpurë e tërë ministrash, është një forcë e tërë që për 8 vjet e mbajti Shqipërinë shamat dhe e katandisi në një pikë ku realisht Shqipëria s'ka qenë kur më parë në gjithë këto vite, që vjen këtu edhe duke u nisur nga një fakt i interpretueshëm në dy mënyra, ankimon gjithë zgjedhjet e 23 qershorit dhe madje bën dhe llogari
banale aritmetike, duke u nisur nga pagesat e transportit për ata të rinj që vun fytyrën e tyre, zërin e tyre, veten e tyre tërësisht në dispozicion të prokurorisë. Tani, unë e kam thënë edhe më parë dhe ja u përsëris këtu sot. Çdo gjë që ka lidhje me votën për mua vetë dhe për gjithë ne këtu që për votën kemi luftuar shumë, kemi sakrifikuar jo pak. Kemi humbur edhe njerëz. Nuk është as e diskutueshme, as e negocueshme dhe ju keni të gjithë të drejtën e Zotit që interpretimin tuaj ta verifikoni përmes organeve të drejtësisë. Keni të gjithë drejtën e Zotit që interpretimin tuaj ta verifikoni në të gjitha rrugët që ju i konsideroni të drejta dhe që ushtetuta e ligji ja njeh, jo një opozitë të tërë, po një individit vetëm qoftë që të kërkoj të drejtën e vetë. Në këtë pikë unë jam jo 99%, po jam 100% me ju. Dhe në këtë pikë unë jam shumë krenar se përsëri ne bëjmë një dallim shumë të qartë. Ndryshe nga ju që nuk e pranuat, qysh në sekondën e parë, transparencën e zgjedhjeve të vitit 2009, ndryshe nga ju që nuk pranuat kur të shikonin sytë vërtetën e fshehur në kutitë e votimit të vitit 2009, ne jemi tërësisht hapur për çfarëdo lloj rruge që ju dëshironi të ndërmerni për të bërë faktimin e interpretimit tuaj. Dhe me këtë rast unë ju komplimentoj për respektin e pakushëzuar që shprehni dhe për emisionin Fiks Fare. Por dëshiroj që këtë respekt ta shprehni për të gjithçka që lidhet me ato që janë bërë vimësisht publike edhe për këtë qeverisjen tuaj. Dhe këtu më lejoni tani të kaloj në çështjen për cilën jemi këtu për diskutuar, duke u siguruar se edhe në qoftë se ju s'do ta gjeni, do t'ju ndihmoj unë ta bëni lidhjen edhe me çështjen që ju shqetëson, edhe me parat që ju shqetësojnë, edhe me llogaritë që ju shqetësojnë, edhe me gropën e madhe ku e keni zhytur këtë vend dhe ekonominë e tij. Mbrëm vonë, ne morëm vesh për një tjetër tragedi, humbje jetësh në një minierë të mbyllur prej shumë vitesh. Të rinj e numri cilve është ende i pa identifikuar plotësisht për shkak se skuadra e kërkimit vazhdon punën e vetë, humbën jetën, duke u përpjekur ta luftojnë varfrinë e tyre të skajshme, në përvrima të hapura, për të nxjerë nga një minierë mbyllur disa grushta mineral dhe për të siguruar mbijetesën e familjes së tyre. E pra, varfrinë e tyre nuk e sollëm ne. Varfrinë e tyre e gjetëm pas 8 vjetë këtë qeverisje nga në juaj. Varfrin e njerëzve që sot
na shkruajnë dita ditës dhe kërkojnë ndihmën që u jep ligji, sepse janë persona me aftësi të kufizuar, nuk e sollëm ne. Ashtu si kundër, nuk jemi ne, nuk është qeveria jonë e pamundur për të paguar atyre paratë e bukës gojës, por jeni ju që paratë e bukës gojës tyre i keni harxhuar tëra duke i bërë rrushe kumbulla për fushatën e 23 qershorit. Jeni ju që shkuat deri tek rezervat e shtetit, shkuat deri tek ushqimet që ky shtet duhet t'i ketë në dispozicion në rast emergjencash humanitare, dhe rrëmbyet fasule, rrëmbyet oriz, rrëmbyet qizme, rrëmbyet gjithçka gjetet për fushatën elektorale 23 qershorit. Jeni ju që i bët rrushe kumbulla paratë e institucioneve për të funksionuar normalisht, dhe jo të institucioneve do si do, po të institucioneve të sigurisë, duke të nderuar gjithë shka kishit në arkë për të blerë naftë për fushatën tuaj elektorale 23 qershorit. Dhe ne sot vim me një projekt i cili heq 1.6 milion dollar nga bonuset e më të privilegjuarve të këtij vendi, duke filluar nga vetja jonë. Jo sepse ne besojmë që 1.6 milion dollar do të zgjidhin problemet e varfërisë, do të zgjidhin problemet e personave me aftësi të kufizuar, do të zgjidhin problemet e pensionistëve, apo do të zgjidhin problemet e atyre 1 milion papunëve që i keni lënë rrugëve. Jo, por sepse ne besojmë tek etika e qeverisjes. Ne besojmë që në një vend si Shqipëria, kryeministri nuk mund të udhëtojë në business class kur shkon me avion në Europë. Ne besojmë që ministrat nuk mund të udhëtojnë business class kur marrin avionin për të shkuar dhe për të përfaqësuar shtetin. Ne besojmë se delegacionet qeveritare nuk mund të jenë të panumërta me soj e me sorollop për të shkuar me dhemek për të përfaqësuar shtetin, edhe pastaj për të turur gjithë për të bërë shopping. Ne besojmë se nuk mund të hymë këtu në qeveri si njerëz zakonshëm dhe dalim si që i dalë ju senator të Lufthansa. Me miljet e fituar nga business klasi i paguar nga paratë e shqiptarve. Këto besojmë ne. Ashtu si kundër, më lejoni tani të kaloj përsëri, pa u lodhur, tek llogaria juaj e borxhit që sipas jush ne e morëm, dhe ndërkohë që duhet ja u jepnim, shqiptarve, e çuam aty ku zakonisht i çonit ju parat që u mungoi shqiptarve. Dhe këtu kam shifra, nuk kam as opinione, as interpretime, kam vetëm shifra. Dhe që ju ta kuptoni se pse ne u detyruam të marrim atë borxh, që në fakt ishte thjesht legalizimi i borxhit që ju i keni lënë kurisë shqiptarëve. Dhe kur them ta kuptoni, ta kuptojnë ata që nuk kuptojnë nga kjo punë, se ata që kuptojnë nga kjo punë dhe që e kanë bërë këtë punë e din shumë mirë se çfarë kanë lënë pas, po të jenë sigurt që një do të paguajnë për atë që kanë lënë pas. Shikoni
vetëm se në të ardhurat, si pas planit të bërë nga ju, dhe në periudhën e qeverisjes suaj, janar shtator, qoft në dogana, qoft në tatime, mungojnë as më shumë e as më pak, po pjesa dërmuese e atyre parave që ne u detyruam t'i marrim borxh në tregun e brendshëm. U detyruam t'i marrim borxh në tregun e brendshëm, sepse në dogana dhe në tatime keni lënë një grop shumë milionsh, e cila prek dhe kalon 200 milion dollarët. Prek dhe kalon 200 milion dollarët, dhe çka është më interesantja, është se gropa merë për masa jashtëzakonisht të dukshme, pikërisht kur vjen muaj prill, kur vjen muaj maj, dhe një qershor hapet dhe bëhet e madhe. Ku i keni quar ato para? Për çfarë i keni përdorur? Për çfarë i keni përdorur ato para? Sikur t'i kishit quar për ujësjellsa dhe për kanalizime, atëherë do t'ishin në faturat e ujësjellsave dhe kanalizime. Por fatkeqësisht ato mungojnë në llogaritë tuaja, në llogaritë që i keni lënë ju, në shifrat që keni shkruar ju, në fletoret që ka firmosur ai zotria, që sot mu duk shumë i lodhur, se ndoshta ishte shumë herët për ta marrë gjithë sasinë e nevojshme të Red Bullit. Ndërkohë, dua të shtoj edhe më tutje se sa gropa në dogana dhe në tatime, që është thuajse e barabartë me sasinë e borxhit që kemi marrë ne për të paguar deri në fund vitit rrogat dhe për të mos shkuar në ulje as 100 darë të rrogave, për të paguar deri në fund vitit pensionet dhe për mos shkuar në ulje as 100 darë të pensioneve, ndërkohë që turpi juaj i kemi shtrirë dorën qeverive të vendeve mike për të na garantuar që në rast fatkeqësisht natyrore dhe në rast përmbytjesh të kemi në dispozicion ushqime për shqiptarët. Ky është turpi juaj dhe mjafton ky turp që ju jo vetëm mos vini këtu edhe të kërkoni llogari, por përkundrazi të ulni kokën, sepse i keni bërë grosh dhe pilaf ushqimet që i duhen njerëzve në rast fatkeqësie. Tani, unë besoj se edhe mes jush ka një dallim mes atyre që i kanë bërë këto dhe atyre që 8 vjet me radhë aty në radhët e shumicës deri djeshme kanë ngritur dorën. Kanë ngritur dorën 8 vjet me radhë. Kanë dalë 8 vjet me radhë këtu e nuk kanë thënë për të mbrojtur atë qeverinë që ishte atje. Po jam i bindur që nuk kanë marrë asgjë nga ato që janë grabitur nga ata që uleshin atje. Dhe jam i bindur që shumë kush këtu ndër ju tani do të dëgjoj dhe do të shushatet kur t'i them që vetëm nga detyrimet e trashëguara në sektorin e naftës nuk i keni marrë për shtetin si detyrime nga janari deri në fund shtatorit 87.241.033.5 dollar. Janë 87 milion dollar të cilat janë jo kontraband, se kontrabanda është diçka tjetër. Janë detyrime të shkruara. Janë detyrime të shkruara të cilat i mungojnë arkës shtetit.
zoti llogaritar, të shkruara, detyrime të shkruara, janë detyrime tatimore të gjithë atyre që grabisin për ditë pasurinë e këtij populli, pasurinë nën toksore, dhe ju nuk jeni mbledhur. Tani, që ne do t'i marim, kjo është pak, po është e sigurt. Dhe që kjo është një flet e fletores llogarive të hapura që ju keni me popullin shqiptar, dhe kur them ju, kam parasysh ata që në ushtrimin e detyrës kanë mbyllur sytë, kanë tërhequr mbrapsht institucionet, kanë hapur rrugën për të pasuruar klientët e pushtetit deri djeshëm, s'ka asnjë dyshim se ne do t'i marrim. Doni të dëgjoni akoma? Jo pak, po mesatarisht 15 milion dollar në vit. Ja u merrni shqiptarëve drejt për drejt nga xhepi, me dëmek me ligj, se e keni bërë fjallën ligj, fjallë goje, duke vënë një pull fiskale të vendosur arbitrarisht, një koncesion tërsisht i panevojshëm, një koncesion tërsisht qesharak, një praktik tërsisht e braktisur vite e vite tëra nga gjithë bota ku ne duam të integrohemi. Askush nuk e ka një koncesion tillë, ju e keni vënë, dhe asnjë shërbim i përmirësuar dhe asnjë ndryshim tjetër përveç kalimit parave nga xhepa dhe shqiptarve në xhepa që t'jeni sigurt që janë plot për ditë nga këto para, por që ne do t'i shpojmë një e nga një, xhep e për xhep. Dhe duke e mbyllur, unë dua të ritheksoj edhe njërë tjetër, se ne jemi shumë të vetëdijshëm për çfarë jemi votuar. Ne jemi shumë të vetëdijshëm se për çfarë shqiptarët na kanë dhënë 1 milion vota. Ne jemi shumë të vetëdijshëm se kush është misioni ynë, dhe kush është arsyeja pse jemi ulur aty, apo pse jemi ulur këtu, apo pse sot jemi në të sallë shumicë e cilësuar në rritje. Unë nuk i ngjaj pararësit tim në asgjë. Edhe aq më pak i ngjaj në atë pikën ku thoshte dikur, po ç'keni more me komisionerët socialistë? Po ç'keni more me Partinë Socialiste? Po po na prishni Partinë Socialiste? Sepse në fakt i vinte nga ushtrimi i parëve se në fund fundit e ka dhe ai një dorë në krijimin e asaj partisë që deri në vitin 90 persekutonte atë me cilën rrisë sot këtu në kuvënd si kestoli i kopshit parlamentit. Por, nga ana tjetër, ju siguroj që nuk e fshet dot, që e kam dhe unë një keqardhje për ju. E kam një keqardhje për Partinë Demokratike, që lindi si parti e madhe e shpresës, lindi si parti e madhe e një transformimi historik dhe rënjësor të mendësis në radhë parë, dhe u kthye në bunkerin e mendësis me cilën ne tjerët jemi ndarë qysh atëhere dhe jo për merit Partisë Demokratike. Unë jam këtu për t'ju thënë edhe jetë tjetër. Çështjen
që keni ngritur sot, trajtoheni me të gjithë rrugët që juve ju duken të arsyeshme. Është e drejta juaj. Vetëm mos e harroni që është e njohur. Historia zakonisht ndodh dy herë. Një herë si dramë dhe një herë si komedi. Ju jeni në pjesën e komedisë.